Mirëmëngjesi, Zot. Kur u zgjove këtë mëngjes, unë kisha përgatitur tashmë diellin për ty, për ta ngrohur ditën tënde. Unë përgatita ushqimin për ty. Po, unë përgatita këtë për ty, gjatë kohës që vigjiloja mbi ëndrrën tënde, familjen, shtëpinë tënde. Unë prisja mirëmëngjesin tënd, por e harrove. Dukej se po nxitoje shumë. Të fala. Dielli doli, lulet filluan të lëshojnë aromë, dhe vesa e mëngjesit të ndiqte, e as që të shkoj mendja se unë i kisha përgatitur për ty. Familja jote buzqeshi, miqt të përshëndetën, studiove, bëre shumë punë, sole fitore. Por nuk e kuptove që isha me ty dhe se do të kisha bërë shumë më tepër me ty, po të më kishe kërkuar. Ishe me nxitim, të fala. Lexove shumë, luajte dhe mësove shumë gjëra, por nuk ishe kohë të lexoje dhe dëgjoje fjalën time. Doja të flisja me ty, por ti nuk ndalove për të më dëgjuar. Doja të të këshilloja, por as që të shkoj mendja te kjo mundësi. Nëse do të më kishe dëgjuar mua, gjithçka në jetën tënde do të ishte ndryshe. Por ja, më harrove përsëri. Ti ke harruar se unë të dua në mbretërinë time. Unë dua që ti të marrësh pjesë në të më jetën tënde, me kohën tënde dhe me dhuratat e tua. Dita jote mbaroi. Ti u ktheve në shtëpi. Unë e dërgova hënën dhe yjet për ta bërë natën tënde sa më të bukur, për të ta kujtuar dashurinë time ndaj teje. Me siguri do të më thuash faleminderit dhe natën e mirë tani. Apo dëgjon? Për fat të keq, ti tash më je në gjumë. Natën e mirë, fle mirë. Unë po qëndroj të të ruaj, dhe sa po të duash të dish kush jam unë, pyet për rojin që gurgullon dhe zokun që këndon. Pyet lulen që sapo qelet dhe yllin që vezullon, djalin që pret dhe plakun që kujton. Emri im është dashuri. Unë jam ilaçi për të këqijat që shqetësojnë shpirtin tënd. Unë jam Jezusi.